Është shumë e rëndësishme që në këtë moment të shohim vullnet politik tek të gjithë aktorët politik në Maqedoni, të luftojmë kundër korrupsionit. Disa prej tyre duhet të luftojnë në radhët e tyre, prositi Ivo Vajgl, eurodeputet dhe raportuesi Parlamentit Evropian për Maqedoninë, në konferencën e sotme ndërkombëtare për mbarje me korrupsionin dhe shtetin e zënë peng në Evropën Jugnindore, që po mbahet në Shkup. Lufta kundër korrupsionit, theksoja, është qëllimi i çdo vendi demokratik dhe i çdo vendi që dëshiron të bëhet antare e Bashkimit Evropian. E di, tha Vajgl, se korrupsioni ka qenë një nga problemet serioze në këtë vend, dhe kjo përsëritet në të gjitha raportet e Parlamentit Evropian prej kuvi dhe nga Komisioni Evropian. Gjithsesi, në vizoj se ka qëllime tjera, të cilët në një të ardhme të afërt do të mundsojnë që Maqedonia të bëjë progres drejt rrugës së saj evropiane. Fillimisht këto do të ishin zgjedhjet më 11 dhjetor, që do të thotë plotësim i detyrimeve të ndërmarra me marrëveshjen e përgjinës, në raport me reformat dhe gjithsesi aftësia dhe gatishmëria e të gjitha partive politike që të bashkëpunohet pas zgjedhjeve, të cilat presim të jenë demokratike, transparente dhe në pajtim me standardet europiane, ndërsa rezultatet të pranohen nga të gjitha partitë politike, deklaroi raportuesi për Maqedoninë Vajgl. Vajgl tha se Prokuroria Speciale Publike duhet orësisht dhe pa kusht të respektohet. Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian e Dipse është formuar bashkërisht me partitë kryesore politike. Tani duhet t'i mundsojnë Prokurorisë Speciale Publike të dërgojë rezultatet dhe të mos bëjnë obstruksione në punën e tij. Nga ana tjetër, ky institucion nuk është politik dhe nuk duhet të merret ta në konfrontimet publike në raport me çështjet politike, por duhet ta zgjidhë gjuhën, metodat dhe pozicionin konform sundimit të drejtësisë, gjuhës dhe drejtësisë, theksoi Vajgl.